Mirë mbrëma të herët. Kam ardhur sot në Shkodër i shtyrë edhe nga një ngjarje shumë e rëndë që ka ndodhur. Sot tentakulat e krimit të organizuar kanë arritur përsëri të godasin dhe kemi pra këtë ngjarje të rëndë, e cila ka ngritur në alarm të gjithë forcat e policisë vendore, por edhe forcat të tjera nga qendra, pra nga Tirana. Me gjithë luftën dhe me goditjet e forta që janë dhënë krimit të organizuar në Shkodër, edhe gjatë kohëve të fundit me goditjet të rëndësishme ndaj grupeve të organizuara të këtij krimi, prap rezulton që lufta ndaj këtij krimi nuk është fituar ende dhe mbetet shumë për të bërë. Metastazat e këtij krimi edhe sot pra treguan që janë ende gjallë dhe që kanë mundësi për të goditur. Dua të garantoj të gjithë qytetarët e Shkodrës dhe të gjithë Shqipërisë se policia e shtetit dhe strukturat e tjera të Ministrisë së Brendshme dhe të Sigurisë janë të angazhuara në maksimum për të vijuar këtë luftë dhe për ta fituar pa diskutim. Në shërbim të këtij angazhimi ne kemi marrë sot një vendim të rëndësishëm për të ngarkuar në krye të drejtorisë vendore të Shkodrës një drejtues të ri, i cili vjen nga Tirana, zoti Niko Ibrahimi, një nga drejtuesit kryesor të policisë së shtetit, i cili ngarkohet sot me sigurinë e qytetit të Shkodrës. Dhe kam besimin e plot që ai do të në krye të drejtorisë do të japë impulse të reja dhe do të dëshnojë rezultate të reja për të siguruar atë që Shkodra meriton, qetësi, rend dhe dinjitet, për arsye se ky qytet është në atë nivel sa që meriton gjithçka dhe ne do bëjmë gjithçka në shërbim të sigurisë dhe qetësisë qytetarëve të tij. Faleminderit. Që nëse u bën shumë vrasje të cilat ende nuk kanë një autor dhe natyrisht sa vjen dhe vështirësohet ky proces për policinë. Janë diku hetimet dhe konkretisht për këtë vrasje dy fishë të rëndit e sot kërë qëndrën e Veriut, dhe në momentet që flasim, ka një përparim të hetimeve apo një pistë konkrete? Puna për polici nuk vjen bëhat për ditë më vështirë, po vjen duke u thjeshtuar për arsye se janë dhënë goditje të mëdha dhe krimi ka marrë goditje të parikuperueshme. Hetimet janë në proces të plot, o sigurisht nuk është funksioni im për të marrë me hetime dhe nuk mund t'ju them asgjë lidhur me hetimet e para sepse nuk di hollësira, po edhe sikur dija e kam të ndaluar të shprehem për to, di që ka një angazhim të plot, janë të gjithë strukturat e policisë vendore dhe të drejtorisë qendrore të policisë të angazhuara për të përmbyllur sa më shpejt dhe për të zbardhur sa më shpejt këtë rast dhe raste të tjera që janë në proces për të mbyllur. Ka pasur shumë reagime në rrjetet sociale, shumë prej qytetarëve ndjen pasigurt. Nuk e di cila do të ishte përgjigjja juaj. Përgjigjja ime është që qytetarët nuk kanë përse të ndjehen të sigurt. Qytetarët nuk kanë përse të ndjehen të pasigurt për arsye se gjithë vëmendja dhe gjithë angazhimi i policisë së shtetit është këtu dhe mund të garantojmë plotësisht që nuk ka hapësira për frikë dhe për nga qytetarët e Shkodrës. Sigurisht që këtu kemi të bëjmë me një rast specifik i cili është larje hesabesh. Kjo është pista kryesore me cilën ndiqet. Edhe larje hesabesh na prek, na rëndon, na vjen keq që kemi larje hesabesh, por nuk ka hapësirë as pak për shqetësime në fushën e sigurisë për qytetarët e Shkodrës. A ka të shoqëruar deri në këtë moment edhe ku po? Ju duhetem çështjet e hetimit dhe të detajet operacionale nuk janë përgjësia dhe kompetenca ime. Zëri Ministre, e di qëka të fundit, me që si u fat në krye të drejtorisë vendore si të në drejtua si ri, kjo rokat, nësi më të quen në kështu, vjen për të rritur performansen e drejtorisë, qëfar ka qaluar dërin këto momente, me që nëse të bëhet për ndryshimi? Ndryshimi bëhet për t'i dhenë një impuls të ri të gjithë procesit të punës e drejtorisë vendore të Shkodrës. Ne synojmë të arrim një fazë të re, të hapim një fazë të re, më intensive,